Kurata kan ëndër akoma, ëndër, Kosova është zemra e Serbisë, gjepi i Serbisë. Këto janë ëndër, këtë të ëndër. Por ëndër që ata ju shenë, i mbajnë djallë. Dialogu vazhdojnë dhe vazhdojnë ditë, por ata kanë qëllimit e vetër. E nuk e gjinë dorë në qëllimit. Unë kam të reguar një rast në vitin 2002, para një 2-3 muaj para se unë zgjidhesha presidenti i Shqipërisë, kam qenë në Beograd, i ftuar në konferencën, edhe aty kam takuar general Kërgën. Në atë kohë ai ishte zëvendës së Shtabit Përgjithshëm, ose serbe. E duke biseduar me atë i thash, general, që kini ju kërë, që shkjo Kosovë me të hi? Me të hi, dhe thë. E jo, dhe shë, s'ka me të hi, dhe kërë është Kosovë. Ta mua, zotë i Majësiu, tha, tha, ne ta një më largu nga kufiri me ju, dhe. Po, avash, avash, tha, qutë, qutë, dhe, po, pisë rusisht e për mua, do afrohë, dhe, dhe. Shiko, që mentalitet i kanë, dhe. Dhe ata kanë ëndër akoma, ëndër, Kosova është zemra e Serbisë, gjepi i Serbisë. Këto janë ëndër, këtë të ëndër. Por ëndër që ata ju shenë, i mbajnë djallë.